dashuria se ai të jetë i lëvduruar në atë aspektin e të mirët. Qoftë se jam jell fëmijës që ai të jetë i lëvduruar me të mirët, ai mandej do të mundohet që të jetë i mirë, do të lufton që të ekziston dhe të vazhdon të jetë i mirë. Kjo është e para që ti duhesh t'ia lësh trashëgimi fëmijës tonë, që ai bindet se ai është i mirë dhe ta doje të mirën. Thotë e dyta është prindër të drejtë. Domethënë aty fëmijës ketë babën dhe nënën të drejtë, që ai të krenohet me prindërit e vet se janë të drejtë. Dhe e treta thotë vëllezër të besueshëm. E treta gjë që du të t'ja ulosh fëmijës tonë kapital ose trashëgimi është vëllezër të besueshëm. Edhe kur ti ketë çdo tre gjëra në njeri, e ka Zot që të devijon.